Të kohë po vijojmë të moshuarit, do pikon pikë tjetër që ka hapur. Që kemi hapur. Po vazhdon 80 plus, edhe të AstraZeneca. Po, tani jemi duke vijuar me AstraZeneca. Sot një grupi vogël, por letësia AstraZeneca është një vaksinë që mund ta transportosh kudo, pra ne mund të hapim pika në shumë shkolla, e grupojmë dy tre shkolla bashkë. Sa kohë do ta mbyllim? Ta mbyllim shpejt, do kemi doza të tjera shumë shpejt. Mbyllet shumë shpejt, do vi dozat e tjera, pastaj do vazhdojë procesi. Gjithë dozat janë shpërndarë në territor, pra nuk ka gjë. Çdo një VKS ka marrë dozat e vet. Janë shpërndarë këto, apo duhet bërë shpejt, shpejt, shpejt. Po, shumë shpejt. Që sot ka filluar, edhe sot është ditë pushimi. Dhe bëu gati se për pak ditë do të sjellim një mal me doza dhe duhet ta dyndim gjithë Shqipërinë me vaksinën. Sot kemi një oftimin e radhës nga Pfizer, kryeministër, vinë sërish 9320 doza të Pfizerit. Vjen ajo. Vjen, por ndërkohë shumë signifikative sepse vijojnë vaksinimi për dozat e dyta. Pra procesin që kemi filluar do të vazhdojë në dozat e dyta. Ka vazhduar sepse ne kemi ruajtur sasi, ndërkohë që kjo që vjen plotëson dozat e tjera që janë bërë tashmë së fundi. Shiko, qëllimi është që deri në fund qershorit ne të kemi kputur shumë halka të zinxhirit infektive që të kemi sezonin turistik të lehtësuar. Kështu që në shpatullat e tua është e gjitha. Edhe ngjyrën e xhubit e ke tamam, kështu që vazhdo tani.